Tiranis, Aida poston foto me barkun e rrumbullakosur. Javë më parë, Privi konfirmoi lajmin e shtatzënis se Aida Doçi, këngëtarja, e kishte mbajtur goxha mirë larg syrit të publikut këtë pjesë. Por, tashme janë vullosur gjërat, as Aida nuk po kursehet. Ajo ka publikuar video nga performancat e saj. Në to, për hirë të parë, verihet qartazi barku i rrumbullakosur. Deri tani, Aida nuk ka zbuluar asgjë nga pjesa e gjinisë apo se sa muaj që shtatzënë është konkretisht. Mos harroni të bëni subscribe kanalin Lule për më të rejat rreth showbizit.